Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës Mimli Krasniçi ka kërkuar aprovimin e menjëhershëm të projektit amerikan për infrastrukturën e gazit dhe termocentralin me gaz. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Mimli Krasniqi, kërkon aprovimin e menjëhershëm të projektit amerikan për infrastrukturën e gazit dhe termocentralin me gaz. Në një komunikat të lëshuar nga Partia Demokratike e Kosovës, thuhet se PDK është duke i përcjellë me shqetësim të madh hamendjet të qeverisë së Kosovës rreth aprovimit të planeve investive të agjencisë amerikane për rrjetin e përçuesit të gazit, si dhe planeve për termocentral me gaz natyror. Kërkojmë që urgjentisht të procedohet në kuvend edhe kredia brezh dhe grant i kornizës investive të Balkanit përndimor për, për gaz përquesin me qëllim të kompletimit të kornizës investive në Kosovë. Tutje thuet se kjo situat do t'a lërë Kosovën përjetësisht jetësisht jash mundësis se diversifikimit të burimeve energetike gjë që i shko në favor vetëm Serbiz dhe forcon pozicionin e Rusis në rajon. Ndërko reagim për këtë kapasur dhe edhe kreju i aljansës për ardhëmëri në Kosovës Ramush Haradinaj. Për mes një letre dërguar kërë ministrit Albin Kurti, Haradinaj ka kërkuar që kreju i qeveris të distancohet nga deklaratat e zëvëndës kërë ministrit Besnik Bislimi, i cili tha se projekti gazit është projekt Hradina Indërtjera shka shkruar se mbështet për pilimin e programit kompakt si që rekomendot në studimin e parafizibilitetit dhe shpreson se rezultatet e fizibilitetit do të vlerësojnë kushtet e tranzicionit të prodhimit e energjis në Kosovë nga thëngjili në gaz dhe potencialisht në burimet të tjera që janë më mitësore për mjetësit.